Kam lobimi, po shka për ta dhe me dash me hup. Edhe nëse vjen e investor në përdeti, ma mirë më ardhë, unë shkova në Durrës, kajt Rusë e këshim ble. Durrës e këshim ble Rusë. Rusë të duket. Go, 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 go. Mos ishin kjo Rusë, Jewish ata. Që, sa po Mos ishin Rusë, Jewish ata. Jewish, Jewish. Pse? Jewish. Ja, Rusë, Rusë, krejt. Ja, nuk janë Jewish. Shifi emrat, shifi emrat. Një kesh me Shi se i ke me lista. Shifi zvërnec. Ta kanë... Gjoja bullgar, gjoja rus, gjithë Ta Jewish. kanë problemin kështu. E di unë ku jem shku edhe e është shumë e vërtet. Po. 1500 femna janë të martume për serb, për Shqipëri e nërë. Për Shqipëri, nuk po du me këtë Shqipërinë me bo. Po 1500 femna, vajzat tona që nuk mu ka duh me dhonë jetën për shqiptarë. Se se kësi unë e kem bësh këti veni. Ky ven është i këtyne edhe i jemi. 1500 femna tona i kanë morë serb. Toni kanë morë rom. Kjo turë për neve, për pak lek. Mos u shetni për pak. Këtë ka uzë, dhe shqiptarin e mbrojnë, ka djem në që e mbrojnë. Ka si une, Albin Kurti është, hej, zët, fëndesi na ke qu Albin Kurtin. Bravo, do të gjiti për musën. Hej, zët, po Hej, a pe knojmë një kongë tash bashkë? Po, ma. Agron? Po. A pe knon ti, a pe në ta knon fitimi një ti po në goti? Që dush ti? Po. A mund të lejohet që qeshun? Mos dola. Po. Hajde pe knoj për Albinin se pas ka me kesh Albini. A ban veç edhe diçka. Po mre? Une, mirë tha avokati, e kam një respekt shumë të veçantë për bacin Musë dhe për shokët e tij. Unë e kam kusherinin Bekim Uksmojlin, jeton në Shirok Suharekës, i ka plumat ende në trup që s'kan guxu me ja hjek. E ku, unë gjatë luftës nuk jam kon këto. Shka kam me fol para bacit Musë? Po që më ku kam, tash tjetra, tash tjetra, tash tjetra. Tjetra, kur më ka tregu djali o gjëstem për Bekimin, ai tregoi që unë qajshna sa mojshna. Që to, je kon ti, kur tregojshin që i tregoj ke plak taj Nuhiju, a? Nuhija. Po, po, mundësi më është një shok. E kështu, po. Tash, on puna kështu. Unë prej 2011-ës jam me Albin Kurtin, po. edhe kam e votu Albin Kurtin. Veç qa e po mbren, e tjetra. Mu e po mbren pse me bo dikush i PDK-s, se unë nuk jam as kundra PDK-s. Po mos ta zgoti burra se kena. O burra, e bën mos të humbim kohën. Pse ata me kundra Albinit? Po shrizanë e Zotit, një Zot ekziston. O kry. A i vetmi lider në Ballkan prej shqiptarëve që kanë mbron trejtor. E vërtet. Nga, unë e kom shok. E kom shok, njësi speciali që ka 2 ditë, që ku kom njenë. O shumë e vërtet, beson Zotin ati kufshin falë. Më falë. Që ka mbrojt. Po habitem. Nëse s'nërron. Mi, mi. Veç vishin e të zgot, po, po, po habitem me kultin e individit që është në Kosovë, krejt si kot komunizmit më burri dhe Ju e merrni individin dhe e bëni hero madhështor të tipit perëndi, ju i faleni atit. Baba Albin, nuk e kuptoj dot çfarë i keni bë vetes tuaj, nuk e imagjinoj dot. Avokat, si keni kthy kaq mbrapa? Si keni kthy, si kot e Hoxhës, si kot Titos, çfarë bëhet kështu më burri? I ndjeri Agim Doçi tha, a e da, çka thu për Albin Kurtin, tha se kam njeta me thonë rrënoftë Edi Rama. Ore, nuk kam asgjë të keqe unë me faktin që e doni Albin Kurtin. Mënyrën se keni bërë si idhull, si perëndi. Mund duket, po, mund duket Zotin e ka shu, po qatë moment se e traton, ka uzën time, ja ka zoj venin si këtyre djeve. E kupton që lavazhi truri ka bu Albin Kurti, 22 vjetë Kosovës, du punu për ditë, kaj qik, propaganda, e, tamam, e Sorosit, mënyrën se ka funksionu, lavazhi trurit. Lavazhi trurit për ditë, për të kriju perëndi të re. Ky njeri s'ka për të kur nga pushteti. Po Kosova duhet bosh. Nëse doni me pshtu Kosovën Albin Kurti e pshton. Agjenda është populluar. Bazohet tek lavazhi i trurit, lavazhi i trurit. Ua. Ismail Kadare, ma i mirë, ma i meshmi në shqiptari u kon, ka thonë, nëse fiton Albin Kurti në Kosovë, Kosova pshtoj edhe shqiptaria. Me emër Zotit. Skena për Agronin. Po Agron, hajde skena për juve. E, i nderum, perse jam kon në emisionet e ti, edhe kom pik si uj, kom thonë atëherë edhe çdo kon tash po pise, ku që po kam dy herë ditën, herë mbramje, kështu që shumë i mirë për zonë. Nuk pi bëj.